Dhe të kthejmë vëmendje sot tani tek fjala e Perëndisë. Dhe sot përsëri do të shikojmë së bashku qëllimet dhe planet e Perëndisë janë të sigurta. Bota duket sikur është jashtë kontrollit, apo jo? Duket sikur e keqja, mëkati, ligësia dhe mosbesimi dominojnë dhe duket sikur ato po fitojnë. Mbase edhe në botën tuaj personale duket sikur ju po humbisni. Por ne duhet të mbajmë mend që qëllimet e Perëndisë, të planet e Perëndisë janë tepër të sigurta. Ato nuk dështojnë asnjëherë dhe ne mund të kemi besim të plot tek Perëndia, pavarësisht se çfarë është duke ndodhur. Ai po përmbush dhe do të përmbush të gjitha qëllimet dhe të gjitha premtimet e fjalës së tij. Fjala e tij nuk dështon kurrë. As edhe një presje nuk dështon nga fjala e Perëndisë. Në letrën e Romakëve që ne po studiojmë, ne kemi parë që Perëndia do të shpëtojë plotësisht, krejtësisht të gjithë zgjedhurit e tij që kemi parë te Romakëve kapitulli 8, vargje 21, 28 deri në 31. Por nga Dhjata e Vjetër ne mësojmë që Izraeli është populli i zgjedhur i Perëndisë, apo jo? Dhe në Dhjatën e Re mësojmë pikërisht te Romakëve 9:4-5 që ne kemi parë tashmë, thuhet që Izraelit do përket birria, lavdia, beslidhjet, shpallje e ligjit, shërbim hyjnor dhe premtimet të tyre, në fakt vazhdon të thotë, janë edhe etrit për të cilëve rrjedh sipas mishit Krishti. Pra vini re. Gjithë privilegjet dhe gjithë premtimet që Perëndia ka bërë kombit të tij të zgjedhur Izraelit. Megjithatë, shumica e kombit të Izraelit, qoftë në kohën e Jezusit, qoftë në kohën e Palit, në kohën e apostujve, edhe deri në ditët e sotme e ka hedhur poshtë Jezu Krishtin si shpëtimtarin dhe Zotin e tyre. Nuk e kanë pranuar Jezusin për asi Zotin dhe shpëtimtarin e tyre. Madje te Gjoni 1:11, Gjoni thotë, ai Jezusi erdhi të vetët, por të vetët thotë nuk e pranuan. Por pyetja që shtrohet edhe një herë, pra ai dëgjoni linjën e mendimit. Ne jemi të zgjedhurit e Perëndisë apo jo? Dhe fjala e Perëndisë na thotë që Perëndia do t'i shpëtojë deri në fund të zgjedhurit e tij, por nga ana tjetër, kombi i Izraelit është kombi i zgjedhur i Perëndisë dhe ata nuk e kanë pranuar Jezu Krishtin si shpëtimtarin dhe Zotin e tyre. Po pyetja që shtrohet, por nëse Perëndia nuk i mbajti premtimet e tij ndaj kombit të tij të zgjedhur Izraelit, si mund të besojmë ne, të zgjedhurit gjithashtu të Perëndisë, që Perëndia do të mbajë premtimet e tij ndaj nesh, të zgjedhurve të tij? A kanë rënë poshtë fjalët e Perëndisë në lidhje me kombin e Izraelit? A ka censuar madje si shton disa kisha, e ka censuar kisha e Izraelit? Në fund fare mund të themi, a mund të besohet Perëndisë? Mund të zëhet Perëndisë, që ai s'mban dot premtimet e tij. A dështojnë pra qëllimet dhe planet e Perëndisë? Përgjigjen e kësaj pyetje ne kemi qenë duke parë së bashku tek letra e Romakëve kapitulli 9 deri në 11 dhe tashmë kemi parë kapitulli 9 dhe 10 dhe sigurisht që tani ndodhemi siç e dini në kapitullin 11. Në kapitullin 9 çfarë kemi parë? Ne kemi parë që premtimet e Perëndisë, të gjitha premtimet e Perëndisë, asnjë prej tyre nuk kanë dështuar në lidhje me kombin e Izraelit. Perëndia ka mbajtur të gjitha premtimet ndaj zgjedhurve të tij nga Izraeli, sepse jo të gjithë izraelitët janë izraelitë në kuptimin frymëror, edhe shpëtimi është sipas zgjedhjes së lirë sovrane të Perëndisë, që kemi parë në Romakëve 9:1 deri 29. Pra Perëndia ka shpëtuar të gjithë zgjedhurit e tij, që ai ka zgjedhur në vullnetin e lirë të tij sovran. Dhe pjesën tjetër Perëndia u ka ngurësuar zemrat e tyre. Por pyetja shtrohet, që kemi shtruar, në fakt, është kjo. Po pse nuk besuan izraelitët? Kur në fakt ata ishin nga të gjithë njerëzit, ata që duhet besonin të parët, sepse ishin kombi i zgjedhur i Perëndisë dhe kishin të gjitha premtimet dhe gjithë privilegjet e mundshme që ata mund të kishin, dhe ata do të ishin të parët që duhet besonin mbi çdo tjetër. Siç e kemi parë Romakëve 9:1 deri në 5. A do të thotë që ata nuk u shpëtuan sepse Perëndia nuk i ka zgjedhur? As pak. Por sepse ata nuk donin të shpëtoheshin, ishte krejtësisht në fakt përgjegjësia e tyre. Këtë e kemi mësuar ne
nga fundi kapitullin 9 dhe në kapitullin 10. Ata me dashje, kemi parë, e refuzuan shpëtimin e Perëndisë, duke u përpjekur të shpëtojnë veten e tyre me anë të drejtësisë së veprave të tyre, dhe refuzuan të pranonin faktikisht veprën e shpëtimit të Perëndisë, drejtësinë e tij që është vetë Jesu Krishti. Pra me anë të besimit në Jesu Krishtin. Romakëve 9:30 deri në fund të kapitullit 10, pra vargu 21. Dhe në fakt në fund të kapitullit 10, vargu 21, gjejmë këto fjalë të vetë Zotit për Izraelin. Por lidhur me Izraelin ai thotë: "Gjithë ditën e shtriva duart e mia drejt një populli të pabindur dhe kundërthënës ose kundërshtar." Pra, binere, Perëndia vazhdon t'i ketë të shtrira duart e tij ndaj një kombi, thotë që është një komb mosbesues, i pabindur dhe kundërshtues ndaj Perëndisë në mënyrë të vazhdueshme. Edhe pyetja që mbetet, që vazhdon mbetet, është kjo: a do të kthehen ndonjëherë izraelitët të duart e shtrira të dashurisë së Perëndisë, apo ata përgjithmonë do të ngelen duke ja kthyer shpinën Perëndisë? Pra Izraeli a do të jetë si komb? Pra nuk po themi që çdo individ në Izrael, por po si komb. A do të vazhdojë Izraeli të mbetë një komb që ja ka kthyer shpinën përgjithmonë duarve të dashurisë së Perëndisë? Ai ka hedhur poshtë Perëndia popullin e tij, popullin e tij të zgjedhur, sepse kjo ka rëndësi për ne. Ne jemi gjithashtu zgjedhurit e tij, apo jo? Romakëve 11:1, nëse bëni më ndihmoj me Biblën, Romakëve 11:1, shpresoj që keni hapur tani Biblën te Romakëve 11, ose ju ftoj ta hapni Biblën nëse keni hapur tashmë atje. Romakëve 11:1 fillon me të njëjtën pyetje që apostulli Paul në fakt ka filluar tek kapitulli 9. Dhe ai thotë kështu: "Unë po them pra, a thua Perëndia e hodhi poshtë popullin e vet? Pra mund të ndodhë që Perëndia ta hedhë poshtë popullin e tij?" Dhe ai jep një përgjigje të prerë. As pak. Në asnjë lloj mënyre. Në kapitullin 11, në fakt, mësojmë cila do të jetë ardhmja e Izraelit, cila do të jetë ardhmja e kombit të Izraelit, në fakt. Perëndia nuk e ka braktisur, thot apostulli Paul, plotësisht popullin e tij të zgjedhur, dhe në këtë kapitull, në kapitullin 11 na mëson tre gjëra kryesore. Pra nëse doni të mbani mend çfarë mëson Romakëve 11, janë tre gjëra kryesore. Në vargjet 1 deri në 10 na mësohet që vënia e Izraelit në mosbesim, pra lënia me një anë në mosbesim, është e pjesshme. Që do thotë, jo të gjithë izraelitët janë ngurtësuar në mosbesim. Pastaj, vim tek vargjet 11 dhe 25, vënia e Izraelit në mosbesim është e përkohshme, kalimtare. Pra nuk do të ngelet gjithmonë i tillë kombi Izraelit. Dhe pastaj mësojmë vargjet 26 dhe 32, pra lënia me një anë e Izraelit në mosbesim, pra që nuk është në kombi në cilën Perëndia është fokusuar të bekojë botën, si kombi i tij i zgjedhur, do të marrë fund. Edhe ne mësojmë që Perëndia e ka bërë një gjë të tillë për një qëllim të saktuar, për një arsye tepër të madhe. Sepse do të mësojmë në fakt në vargjet 33-36 që është himni i lavdërimit që apostulli Paul i thur Perëndisë, buron nga çfarë ai Perëndia ka bërë dhe po bën, dhe ai thotë që Perëndia do ta shpëtojë të gjithë kombin e Izraelit. Pra një ditë Perëndia do ta kthejë të gjithë kombin e Izraelit tek vetja e tij. Një ditë Perëndia do të kthejë vëmendjen e tij përsëri te kombi i tij i zgjedhur, dhe Izraeli do të marrë të gjitha premtimet që Perëndia ka bërë Izraelit, kombit të tij të zgjedhur në dhjetën e vjetër. Perëndia nuk dështon kurrë në asnjë nga qëllimet dhe planet e tij, ato janë sigurta. Tashmë, në fakt, tek vargjet 1 deri në 10, në kapitullin 11 ne kemi parë që Perëndia nuk e ka braktisur të gjithë Izraelin në mosbesimin e tyre, por e ka braktisur në mënyrë të pjesshme. Pra duke e ka bërë një gjë të tillë për ta disiplinuar atë si komb. Dhe në vargjet, lejonte të ju kujtoj shumë shpejt çfarë kemi parë ne kaluar në vargjet 1 deri në 10. Në vargjet 1 deri në 6, apostulli Paul na jep neve dy shembuj për të na e treguar këtë. Shembulli i parë është vetë ai që unë thotë jam izraelit në kuptimin e plotë të një izraeliti, dhe pastaj shembulli tjetër është mbetja e të zgjedhurve sipas hirit sovran të Perëndisë, pra mbetja e hirit. Pra të gjithë ata që janë shpëtuar, thot apostulli Paul, janë krejtësisht favor i zgjedhjes së lirë të
dorës Perëndisë. Ai ka zgjedhur ata dhe ka zgjedhur edhe ne, jo sepse ne meritojmë, as të na zgjedh, as të na shpëtoj. Perëndia asnjë lloj mënyre, thot apostulli Paul, nuk e ka braktisur popullin e tij, por e ka braktisur thot në mënyrë të pjesshme për ta disiplinuar atë si kom. Dhe në vargjet 7 deri në 10, përmes një sër citimesh nga Dhjata e Vjetër, na tregon që Perëndia pjesën tjetër të Izraelit, pra i ka ngurësuar ata në mosbesimin e tyre. Në fakt, sot do të shikojmë vargjet 11 deri në 15, edhe në këtë pjesë ne shikojmë, mësojmë që mosbesimi i Izraelit është i përkohshëm, pra është kalimtar. Pra po vjen koha, në fakt besoj që ne jemi në atë kohë, që Perëndia do të shpëtojë në fakt të gjithë kombin e Izraelit. Dhe çfarë do bëjmë si fillim, le të lexojmë Romakëve kapitulli 11, vargjet 11 deri në 15. Ju lutem ndiqni në Biblën tuaj. Është shumë e rëndësishme në mënyrë që ju kuptoni sa më mirë dhe të jeni në gjendje që të përfitoni sa më shumë nga fjala e Perëndisë. Është mirë që të keni Biblën tuaj të hapur, të ndiqni me vëmendje vargjet që janë në Bibël apo por në fakt le të lexojmë nga ekrani. Do të shpjegoj pak më vonë çfarë janë ato numrat 1, 2, 3 me të kuqe. Në një mund të thotë çfarë janë ato numra. Por le ta lexojmë së bashku. Është fakt përkthimi i fundit që ne kemi edhe me disa modifikime të vogla që unë kam bërë për shkak sepse mendoj që përkthimi mund të ishte më i saktë në këtë mënyrë. Le të lexojmë së bashku pra Romakëve 11, vargjet 11 deri në 5. Unë them pra, mos u penguan që të rrëzohen as pak. Për më tepër, për shkak të shkeljes së tyre, u erdhi shpëtimi thot kombeve, që t'i shtirë ata në xhelozi. Por edhe nëse shkelja e tyre është fitim për botën, dhe humbja e tyre është fitim për jo hebrejt, sa më tepër, sa më shumë, do të jetë plotësia e tyre. Sepse unë po ju flas juve, jo hebrejve, duke qenë se jam apostulli i jo hebrejve. Dhe unë e nderoj shërbesën time që në mund thot t'i shtije në zell ose në xhelozi ata që janë mishim dhe të shpëtoj thot disa prej tyre. Sepse nëse se thot refuzimi i tyre është pajtim për botën, çdo të jetë pranimi i tyre përveç se jetë prej të vdekurve. Dhe lutemi së bashku, lutemi së bashku me ju, me mua, që Zoti t'ju flas, na flas përmes fjalës së tij. O Ati shenjtë që Lord na fol përmes fjalës tënde, lavdëroj emrin tënd, lartësoje o Zot si Zot besnik që çdo fjalë jotja është e sigurt. Në emrin e Krishtit na lutemi. Amen. Mirë, çfarë do të shikojmë së bashku? Në fakt janë 3 faza të mesazhit që ne do të shikojmë. Është ky. Ka vënë pak thelbin e mesazhit të Romakëve 11, vargjet 11 deri në 15. Meqense fundin e gjithë shkaje, madje fundin e mosbindjes e përcakton vetëm Perëndia për qëllimet e tij të sigurta, le të kemi besim tek ai. Dhe t'ja kushtojmë jetën tonë plotësisht atij, që të shërbejmë atij për lavdinë e tij duke çuar ungjillin te të gjithë njerëzit. Pra, Perëndia përcakton fundin e çdo gjëje, si rrëdhim le të kemi besim tek ai, dhe të shërbejmë atij për lavdinë e tij duke çuar ungjillin te të gjithë njerëzit. Dhe në fakt do të shikojmë 3 faza të bekimit. Perëndia e kthen mosbesimin ose mosbindjen në bekim për të tjerët. Perëndia e kthen bekimin e të tjerëve në bekim për të pabindurit. Pastaj Perëndia e kthen bekimin e të pabindurve në bekim akoma më të madh për të gjithë botën. Në rregullshme apo jo? Le të shikojmë në fakt fazën e parë. Ose hapin e parë të bekimit, pra mënyrën se si Perëndia bekon, pavarësisht nga mosbindja, pavarësisht nga mosbesimi ynë. Tani, vargjet që vinë nga 11 deri në 15 janë të lidhura me vargjet që tashmë kemi parë ne në 1 deri në 10. Tani çfarë janë 1, 2, 3? 1, 2, 3 është interesante që këto 3 fazat, pra pengimi i tyre, i izraelitëve, bekimi i kombeve dhe pastaj në fund fare shpëtimi
i gjithë kombeve, pra janë në këto 3 faza, i gjen të gjitha vargjet që ne kemi 11 deri në 15 dhe pastaj i gjen edhe te vargu 16 deri në 32. Pali është një mjeshtër i fjalës. Gjosa ka mjeshtër që Perëndia ka zgjedhur për të përçuar fjalën e tij, pali është mjeshtër. Kur unë lexoj fjalën e tij, jo me habit, dje pak lexova një shkrim të Ismail Kadares. Ai është shkrimtar i madh. Por e dini çfarë? Ismail Kadaria nuk i afrohet as te gishti i vogël apostullit Paul. Kur them është mjeshtër i kryemjeshtrave, mjeshtër që Perëndia ka zgjedhur në soverenitetin e tij për të na përçuar në fjalën e tij dhe i ka futur të gjitha fazat, të gjitha vargjet. Është e mrekullueshme, e llatarshme, çfarë ne gjejmë në fjalën e Perëndisë. Fjala e Perëndisë është kaq e mrekullueshme dhe sa me pak vlerën ose shumë pak vlerë i kushtojmë ne asaj. Por le të kthehemi te fjala e Perëndisë, me që është kaq e mrekullueshme. Apostulli Paul na ka thënë tashmë në vargjet 1 deri në 10 3 fakte kryesore. Spari, Perëndia nuk e ka hedhur poshtë popullin e tij. Në asnjë lloj mënyre thotë. Thjesht e ka ngurtësuar pjesërisht, vargu 2. Pastaj Perëndia ka shpëtuar të gjithë zgjedhurit e tij në të gjithë kohrat, edhe në kohën e sotme, dhe kjo është mbetja e tij sipas zgjedhjes së tij sovrane të lirë të hirit të tij, vargu 3 dhe 6, dhe pjesa tjetër e Izraelit, të gjithë ata që ishin në besim, u ngurtësuan nga Perëndia. Për shkak të ngurtësimit të tyre, mosbesimit të tyre. Tani, vargu 7, le të themi te Romakëve 11:7. Lutem shikoni 11:7. Çfarë na ka mësuar apostulli Paul? Çfarë na mëson Perëndia është që Perëndia i ka ngurtësuar shumicën e kombit të Izraelit për shkak të mosbesimit të tyre, sepse ata kërkuan të bëheshin të drejtë, jo me anë të drejtësisë që Perëndia kishte siguruar me anë të Jezu Krishtit, por me anë të drejtësisë të tyre, me anë të vetë drejtësisë të tyre, veprave të tyre, dhe hodhën poshtë shpëtimin e Perëndisë Jezu Krishtit. Tani, pyetja që shtrohet, a është fundi i historisë për Izraelin? Jo. Hiri i Perëndisë është gjithmonë më i madh se sa mëkati ynë, gjithmonë kurdoherë. Hiri i tij është gjithmonë më i madh. Hiri mbretëron. Perëndia është dashuri dhe përmes Krishtit ai mbretëron në hirin e tij. Dhe a hodhi poshtë Izrael. A mund themi ne që ka marrë fund historia e një të dashurit tonë që është në mosbesim? Jo kur, në asnjë lloj mënyre. Perëndia është akoma që shpëton njerëzit. Dhe me njëherë apostulli Paul bën pyetjen. Unë them pra, mos u penguan që të rrezohen as fakt. Pra pyetja në fakt nuk përkthimi nuk është aq i mirë, pra ai po thotë në këtë mënyrë. Ai po thotë, pra a u penguan në atë lloj mënyre të tillë, thotë që nuk mund të ngrihen më. Përgjigjja e prerë e tij është as fakt, në asnjë lloj mënyre. Kur mos qoftë, Perëndia ndaloi, domethënë mos e dhënë Perëndia. Dhe ne mësuam, ne kemi mësuar te Romakëve 9:32 deri në vargun 4 kapitulli 10, që shumica e izraelitëve u penguan në gurin e pengesës së Krishtit, që është vetë Krishti, sepse ata nuk donin edhe njëherë të nështroheshin Krishtit si Zotin dhe shpëtimtarin e tyre, por ata vendosën të besonin të vetja e tyre si shpëtimtari vetes së tyre dhe refuzuan Krishtin. Dhe pyetja që shtrohet përsëri, pyetja është kjo: a u penguan ata në një mënyrë të tillë që kur u rrëzuan nuk mund të ngriheshin më si kom? Mund të pengohesh duke ecur rrugës apo jo? Por ngrihesh përsëri. Por ka edhe rënje, pengim të tillë që rrëzohesh, bie në tokë dhe s'ngrihesh më dot. Apo jo? Dhe pyetja që shtrohet, ose ajo çfarë shtrohet, që Perëndia nuk e ka lejuar rënjen e kombit të Izraelit në një mënyrë të tillë, pra kombi i Izraelit nuk është rrëzuar në një mënyrë të tillë që kombi i Izraelit mos ngrihet më si komb. Perëndia nuk e ka vendosur me një anë në mosbesim kombin e Izraelit për gjithmonë. Sepse Perëndia është besnik ndaj fjalës së tij. Nuk e bën këtë për kombin e Izraelit. Nuk ka të bëjë fare me kombin e Izraelit. Ka të bëjë me emrin e Perëndisë. Gjithçka ka të bëjë me emrin e Perëndisë. Perëndia nuk është se Perëndia mund ta lëshojë neve kur të dojë në mëkatin tonë, por ai nuk ta lëshon neve. Pse? Sepse jemi të mirë? Jo, ne qëndrojmë anë të hirit. Por sepse është në pikpyetje,
emri, lavdia e tij, për hir të emrit të tij ai nuk na lëshon. Nuk na lën ne të rrezohemi deri në atë mënyrë që ne mos të ngrihemi më. Dhe në fund të kapitullit, në fakt, para se të shkojmë atje, në fakt një lloj si një trajner që mund ta kenë nxjerr një lojtar nga loja për një farë kohe, për çfarë? Që të ulet hunda mbase, edhe që pastaj më vonë kur të jetë ulur hunda, ta fus përsëri në lojë. Kombi i Izraelit, kombi më i privilegjuar i Perëndisë, që Perëndia dha fjalët, premtimet, privilegjet gjithë më radh, refuzoi shpëtimin e Perëndisë. Perëndia e ka nxjerr jashtë loje për një farë kohe kombin e Izraelit për shkak të mosbesimit të tyre, por pasi ti ulet hunda atyre, Perëndia do ta fusë përsëri në lojë. Në lojë në kuptimin figurativ, ta fusë përsëri për të bekuar të gjithë kombet përmes Izraelit. Në fakt, në fund të kapitullit 10, vargu 21 kemi parë tashme, na është treguar që izraelitët janë një komb, thotë, që në mosbesimin e tyre ndaj Perëndisë janë një komb i pabindur dhe kundërthënë ose kundërshtar. Pastaj ne kemi parë te kapitulli 11, vargu 7 deri 10 që Perëndia i ka ngurtësuar ata janë ngurtësuar. Perëndia u thotë ka dhënë një frymë dremitjeje. Perëndia u ka dhënë atyre sy që nuk shohin, u ka dhënë vesh që nuk dëgjojnë. Pra siç kemi ne atë shprehje në shqip që thotë dëgjojnë po s'merr vesh. Edhe ata dëgjojnë por nuk marrin vesh. Dëgjojnë ungjillin po s'e marrin vesh. Nuk e kuptojnë. Nuk shpëtohen dot. Edhe pastaj thotë tavolina e tyre është bërë një lak, një kurth, një skandal dhe sytë e tyre janë rësuar thotë që të mos shohin. E dini ata janë në verbrinë e tyre janë si një verbër, tani vjen keq nuk po flas me përshpim për të verbrit, por një verbër, që është i verbër, nuk din se ku janë gjërat, por plaset me gjërat, është duke kërkuar gjë. Edhe kombi i Izraelit në verbrinë e tyre shpirtërore janë duke përplasur, duke kërkuar të vërtetën që ata kanë humbur. Si komb. Kjo flet në fakt për gjykimin e Perëndisë ndaj këtij kombi për shkak të mosbesimit të tyre. Por pyetja që shtrohet edhe një herë, a është ky rrëzim përfundimtar? A janë rrëzuar ata që të mos ngrihen më? A ka marrë fund kombi i Izraelit? Si kombi i zgjedhur i Perëndisë? Përgjigjja e prerë e tij është mos e dhënë Zotit, as pak as një lloj mënyre. Tani, shikoni se çfarë shton ai në vargu 11. Ai thotë jo vetëm që izraelitët nuk janë rrëzuar për të mos u ngritur më, por më tepër thotë akoma më shumë në hirin e tij Perëndia që është i hirshëm, pra nuk e ka lënë më një anë përgjithmonë, edhe ai thotë për shkak të rrëzimit të tyre çfarë ndodhi? Erdhi thotë shpëtimi i kombëve që të shtir ata në xhelozi. Fatkeqësisht përkthimi në shqip në vargu 11 nuk është përkthyer tamam. Ku aty ku thotë është për shkak të rrëzimit të tyre, duhet përkthyer për shkak të shkeljes së tyre, për shkak të mëkatit të tyre, erdhi thotë shpëtimi i gjithë, shpëtimi i kombëve ose ju hebrejve. Pra pengimi i Izraelit nuk kishte thotë apostulli Paul si qëllim rrëzimin e tyre të përfundimtar, por ka një qëllim krejt ndryshe, krejtësisht të madh. Ata nuk u penguan në mënyrë që të mos ngriheshin më, po thotë akoma më shumë, akoma më tepër për çfarë? Për të përmbushur një qëllim të mrekullueshëm të Perëndisë. Perëndia i përmbush qëllimet e tij pavarësisht nga mosbindja jon, pavarësisht nga mosbindja e kombit të Izraelit. Qëllimi i pengimit të tyre edhe një herë nuk ishte që ata të rrëzoheshin përfundimisht, por që përmes shkeljes së tyre thotë të vinë shpëtimi për jo hebrejt, shpëtimi i kombëve, shpëtimi ynë si kombet ose jo hebrejt. Dhe në pengimin e izraelitëve, pra Perëndia kishte një qëllim të hirshëm. Një synim shumë të madh, shpëtimin e kombëve. Kur ra Izraeli u ngjilli thot vajti më një herë të kombet, shkoi në gjithë botën dhe kjo është e mrekullueshme. Apo jo? Pali po thotë që megjithse kishte shumë judej thot që besuan, kishte thot nga ana tjetër çfarë ndodhte është një armiqësi që lindte nga izraelitët ndaj krishtërimit dhe pjesa më e madhe e Izraelit thot nuk ka besuar. Dhe çfarë ndodhi? Nëse nuk do të kishte ndodhur kjo thot apostulli Paul, judejt e krishterë të hershëm do të kishin arritur në përfundimin që krishtërimi jo është vetëm për Izraelin, vetëm për kombin etnik në Izraelit dhe do të kishin qenë pak të motivuar për ta çuar ungjillin në vende të tjera. Te veprat e apostujve në fakt shikojmë një cikël të vazhdueshëm. Ungjilli predikohet në sinagogë, mbani mend Pali predikon ungjillin në sinagogë,
komuniteti I judenëve përçahet, disa bëhen besimtarë dhe pjesa tjetër mbeten në mosbesimin e tyre dhe bëhen armiqë ndaj ungjillit, ndaj krishterimit, dhe si rezultat predikusit Pali I drejtohet jo hebrejve, çon ungjillin te jo hebrejve. Okej, ju nuk e doni ungjillin, okej, po shkojmë te jo hebrejt. Është për ju në fillim fare si kombi zgjedhur I Perëndisë, por nuk doni, ungjilli thotë do të shkojë tek jo hebrejt. Në fund fare, kisha nuk ishte më thjesht një kish izraelite, por ishte kish multietnike, nga të gjitha kombet, me hebrejt dhe jo hebrejt, në unitet, me hirin e Perëndisë. Tani, a dim ne origjinën e fjalës kisha katolike? Kisha katolike ka privatizuar të fjalën katolike, sikur është vetëm ata, por në fakt nuk është vërtet. Megjithëse kisha katolike, e ka bërë një gjë të tillë, kish katolike do thotë kish universale. Dhe si lindi kjo fjala kish katolike ose kish universale? Jo të krishterët, po e quanin kishën, kish vetëm e izraelitëve. Dhe të krishterët thanë jo. Kisha nuk është vetëm e izraelitëve, por kisha është universale, kisha është katolike. Fjala katolike do thotë kish universale për gjithë kombet. Kjo është e gjitha çfarë do thotë fjala katolike, asgjë më shumë. Kisha nuk është vetëm për izraelitët, por është universale. Ne jemi kish katolike me çfarë fjala. Sepse është multietnike, nuk jemi vetëm shqiptar. Apo jo, gati Zotit. Pra pengimi I Izraelit si kom me ungjillin, solli një ungjillë që ungjilli shkoi te kombet e tjera dhe nuk kemi kohë që të shikojmë për një sër pasazhesh që ne gjejmë në ungjillit te Veprat e Apostujve që tregon që ungjilli do të shkonte tek kombet e tjera. Mbani mend, Pali gjithmonë kur shkonte të predikonte ungjillin, çfarë thoshte? Shkonte në fillim te judejt dhe kur ata nuk dëgjonin ungjillin, ai drejtohej pastaj jo hebrejve. Edhe në fillim të letrës, te Romakëve 1:16-17, ai thotë, unë nuk kam turp për ungjillin e Krishtit që në fillim fare thotë është për judejnë dhe pastaj për grekun. Kështu që qëllimi I cili ishte pengimi I Izraelit në mosbesimin e tyre në Krishtin, kishte një qëllim caktuar, shpëtimin e jo hebrejve. Qëllimi ishte që Perëndia ta çonte ungjillin menjëherë, jo të shpëtohesh një herë kombi I Izraelit dhe pastaj të shkonte ungjillin gjithë botën. Po çoi ungjillin menjëherë tek kombet e tjera. Perëndia e arrin kombet e tjera duke e anashkaluar kombin e Izraelit në mosbesimin e tyre. Ata nuk deshin? Okej. Unë gjej një mënyrë tjetër për ta çuar ungjillin tek kombet. Edhe për të bekuar kombet. Ne si jo hebrejt jemi shpëtuar si rezultat I kujt? Si rezultat I drejt për drejt I verbimit të izraelitëve. Si rezultat I ngurtësimit të izraelitëve. Perëndia arrin qëllimet e tij pavarësisht nga ne. Madje përdor edhe mosbindjen tonë për të arritur atë që ai do. Edhe në rastin tonë shikojmë rastin e Izraelit. Ne nuk I bëjmë ndonjë favor. Ne mendojmë se I bëjmë ndonjë favor kur I bindemi Perëndisë. O Perëndi po të bëj favor që të po bindem ty, sikur Perëndia ka nevojë për ne. Na s'fillojmë mënyrë. Nëse ne nuk duam të bindemi Perëndisë, Perëndia gjen një mënyrë krejtësisht të re. S'ka nevojë për ne asnjëri nga ne. Mos mendoni se Perëndia ka nevojë për ju. Izraeli tha nuk doni të Perëndia, tha Izraelit nuk doni të predikoni ungjillin? Nuk ka problem. Gjen një mënyrë tjetër. Edhe madje tha, përmes mosbesimit tuaj, përmes mosbindjes tuaj, unë do t'i bekoj kombet. Qëllimet e planet e Perëndisë mbeten të pandryshuara. Asgjë nuk mund të ndryshojë, askush nuk mund të ndryshojë. Te Romakëve 1:25 apostulli Paul thotë kështu, sepse nuk dua o vëllezër, jo hebrejt, që ju të mos e dini këtë mister, që të mos mbani për të mençur, se I ndodhi një ngurtësim I pjesëshëm Izraelit derisa të ketë hyrë tërësia jo hebrejt. Ne si jo hebrej nga ana tjetër, mos mendojmë se ka diçka të veçantë për ne si komb të tjera që Perëndia shikose na ka parë ne me favor se kush I di se çfarë jemi. Jo. Pali thotë që shikoj, me qëra fjala Izraelit I ka ndodhur një ngurtësim I pjesëshëm për të bekuar juve, dhe kështu që mos u mburrni. Dhe ne do shikojmë një radhë tjetër pse ne nuk duhet të mburremi. Sepse ne fare mirë mund të kthehemi si Izraeli, që u vëmë me një anë. Edhe kisha do të vendoset me një anë, sepse kisha po shkon jo në drejtimin e dur, po shkon në një drejtim që shkoi Izraeli në fakt. Te Romakëve 11:11, ai ka lejuar
Perëndia që izraelitët të rrëzohen dhe të mos ngrihen më në asnjë lloj mënyre. Përmes shkeljes së tyre, përmes mëkatit të tyre, çfarë ndodhi? Perëndia bekoi kombet. Çoi ungjillin te kombet. Çfarë gjë e mrekullueshme, dhe kjo është faza e parë. Pyetja që ne, ose më saktë, çfarë na mëson neve kjo? Le të kemi besim të plotë tek Perëndia. Dhe të bindemi fjalës së tij në çdo rast, sepse ai mund të kthej edhe mëkatin e të tjerëve në bekim për ne dhe për të tjerët. Perëndia është në kontroll të plotë të çdo gjëje në botë. Edhe atomi më i vogël nuk lëviz pa lejen e tij. Çdo gjë është në kontrollin e tij të plotë dhe çdo gjë funksionon për lavdinë e tij. Dhe ne mund të kemi besim të plotë tek Perëndia, pavarësisht se çfarë do të ndodhë në botë. Pavarësisht se çfarë do të ndodhë në jetën tuaj. Ne mund të kemi besim tek Perëndia. Mbani mend rastin e Jozefit e Zanafilla 50-20. Vëllezërit e Jozefit çfarë bën? E shitën Jozefin për 30 monedha në Egjipt. Pastaj Jozefi përfundoi në burg në mënyrë të padrejtë nga gruaja e Potifarit që do të ta shtinte në dorë. Por dini çfarë? Përmes gjithë atyre, Perëndia e përgatiti Jozefin, e rriti dhe bëri kryeministër të Egjiptit, të dytin mbas faraonit, dhe njëkohësisht po përmes Jozefit ai bekoi Jakobin, bekoi Izraelin dhe u kujdes për ta në kohën e urisë. Edhe Jozefi te Zanafilla 50-20 çfarë thot? Ju thot kishit qëllim të keq, ju, vëllezërit e mi thot. Ju kishit synim të më shitni thot në Izrael, në Egjipt. Por Perëndia thot kishte çfarë? Qëllim të mirë që përmes meje të shpëtohet gjithë kombi i Izraelit. Vëllezër dhe motra, edhe përmes mëkatit Perëndia në hirin e tij e përdor për bekimin e tjerëve, për bekimin tonë. Një situatë që ne mund të ndodhemi tani, mund të mendojmë se situata është tepër vështirë. Situata është e pakthyeshme, e pandryshueshme. Një person që mendojmë neve që nuk mund të shpëtohet. Një person që është ngurtësuar shumë, themi, ky person është shumë i keq. Sikur Perëndia nuk mund të shpëtojë atë. Atë edhe që Perëndia mund ta shpëtojë. Le të kemi besim tek Perëndia, që ai mund ta kthejë për të mirë, për bekim dhe për lavdinë e tij, çfarë do lloj situate. Le të kalojmë vëmendjen tonë tek Perëndia, e kthen bekimin e të tjerëve në bekimin për të bindurit, të pabindurit. Tani vini re vargu 11, më tutje, si në fund të vargu 11, që të shtjerë ata në xhelozi. Shikoni pak më vëmendje. Shpëtimi jo hebrejve, thot do t'i bëj xhelos hebrejt. Kur hebrejt të shikojnë se si po shpëtohen, thot, jo hebrejt, kjo do t'i çojë në xhelozi, thot, do t'i çojë në xhelozi hebrejt. Kur ata të shikojnë se si Perëndia transformon jetën e jo hebrejve, ata do të bëhen xhelos në kuptimin e mirë, dhe ata do të kthehen tek Perëndia që t'i shpëtojë ata si individ dhe si kom. Apostulli Paul thotë që kur izraelitët u penguan, qëllimi që Perëndia e lejoi këtë nuk ishte që ata të pengoheshin dhe të shkatroheshin si kom për gjithmonë, por që të sjellë shpëtim jo hebrejve, por njëkohësisht të fuste xhelozi te kombi i Izraelit për shpëtimin e tyre, t'i provokonte ata me xhelozi. Kështu qëllimi i Perëndisë përmes pengimit të tyre nuk është edhe një herë të shkatronte, por në fund fare t'i shpëtonte. A kemi vënë re në këtë gjë? Fjala xhelozi përdoret shpesh në kuptimin negativ, por në këtë rast është në kuptimin pozitiv, për mirë. Ideja është që izraelitët, pra edhe një herë, do dëshironin të kishin atë që kishin jo hebrejt, që kishin kombet. Kur ata të shikojnë lavdinë e Perëndisë në kish, shikojnë se si Perëndia po vepron te kisha, ata të nxiten të kthehen përsëri tek Perëndia. Ka pasur shumë raste në fakt që hebrejt janë shpëtuar thjesht nga dëshmia e jo hebrejve. Kjo sigurisht ka ndodhur edhe në rastin e shumë besimtarëve në jetën tonë, kur shikojnë jetën tonë të transformuar nga hiri i Perëndisë, që ne jemi karakterizuar nga dashuria, karakterizuar nga gëzimi, nga mirënjohja. Kjo i tërheq ata tek Krishti. Kështu që Perëndia ka përulur kombin e Izraelit për një arsye pozitive. E ka lejuar gjithë këtë që ata të pengoheshin në Krishtin, jo vetëm që të mos shkatërroheshin përfundimisht, por edhe një herë që ata duke parë shpëtimin e jo hebrejve, ata të kthehen tek Perëndia. Kështu që Perëndia duke verbuar sytë e tyre, duke ngurtësuar zemrat e tyre, duke shtuar
duke shurdhur veshët e tyre, çfarë po bënte? Në fakt, po i bënte për të mirën e tyre. Ne nuk duhet të mburremi sepse jemi shpëtuar nga diçka e veçantë në anën tonë. Jo, është krejtësisht nga mirësia e Perëndisë që nga pengimi i tyre i bekuar ne në mënyrë që duke bekuar ne të bekohen edhe ata. Kështu që jeta jonë si besimtar duhet jetë dëshmi për jo besimtarët. Që nëpërmes jetës tonë, jo besimtarët shikojnë jetën tonë të transformuar dhe të tërhiqen te Krishti. A jetojmë në një jetë të tillë të transformuar që është vërtet tërheqëse, që është një magnet që i tërheq jo besimtarët te Krishti. Idenë e xhelozisë në fakt të Izraelit tashmë apostulli Pauli ka referuar edhe në kapitullin 10 vargu 19 dhe është duke referuar, duke cituar Mojsiun te ligji për të rirë 32, nuk kemi kohë që të futemi atje. Pra edhe një mbani mend që pengimi i Izraelit ishte një pengim i caktuar, pra kishte një qëllim të caktuar. Edhe në fund fare, apostulli Pauli shpërthen në një him të madh, një gëzim të madh, duke thurë lavdir Perëndisë në vargun 33. Shikoni se çfarë mënyre të mrekullueshme që Perëndia sjell bekim për kombet, edhe për kombin e Izraelit. Prandaj le të kemi besim tek Perëndia. Perëndia përmbush gjithmonë qëllimet dhe planet e tij. Pra, Perëndia i bëri Izraelin bekim edhe përmes mosbindjes së tyre, si për kombet e tjera, edhe për veten e tyre. Para se të kalojmë tek pika e fundit, Perëndia na ka zgjedhur ne, na ka shpëtuar ne, gjithashtu në hirën e tij për të qenë çfarë? Për të qenë kanal shpëtimi për njerëzit e tjerë. Pse na ka bekuar ne Perëndia? Thjesht për veten tonë? Thjesht për gëzuar ne bekimet? Jo, për të qenë një mjet, një kanal bekimi për kombet, për njerëzit e tjerë apo për kombet e tjera. Ai dëshiron që jeta jon, kisha jon, të tërheq njerëzit si me magnet tek vetja e tij. Ai nuk na shpëton neve thjesht për veten tonë, por që përmes nesh të bekojë njerëzit e tjerë. Le të jemi bekim për të tjerë. Le të jetojmë në asnjë lloj mënyre, mos jetojmë në asnjë lloj mënyre që është skandal për të tjerë, për Krishtin, por të jetojmë në një mënyrë që lavdëron Krishtin. Le të kalojmë tek pra kemi parë fazën e parë. Shkelja e Izraelit çoi në bekimin e botës, e kombeve. Tani shikojmë që nga bekimi i kombeve shtihet në xhelozi Izraelit, që edhe Izraelit kthehet tek Perëndia, por shikoni në fund fare. Perëndia e kthen bekimin e të pabindur në bekim akoma më të madh për të gjithë. Shikoni vargun 12. Por edhe se shkelja e tyre thotë është fitim për botën dhe humbja e tyre është për jo hebrejt, sa më tepër, sa më shumë do të jetë plotësia e tyre. Pra vini re. Nëse Perëndia thotë përmes mëkatit të tyre, përmes mosbindjes, përmes shkeljes së tyre, solli bekim për kombet. Po thotë, nëse ata kur të besojnë, ata kur të kthehen në bekim, në besim, sa më shumë do të bekohen kombet përmes Izraelit. Akoma më shumë. Perëndia është mjeshtër apo jo. Perëndia është i gjithdijshëm. Por përmes mëkatit të tyre, përmes humbjes së tyre, ne jemi bekuar, thot apostulli Paul, ose bota është bekuar. E gjithë bota është bekuar nga kisha. Nëse mëkati i tyre thot, nëse humbja e tyre, nëse shkelja e tyre thot, ka sjell fitim dhe ka fjalën për shpëtimin e kombeve, tani thot, nëse mohimi i tyre thot ka sjell privilegje dhe bekime thot të paimagjinuara thot, aq më tepër thot, sa më tepër, sa më shumë do të jetë plotësia e tyre. Mendoni pak për këtë. Edhe ai këtu flet për rimëkëmbjen e Izraelit. Nga ana negative mëkati i tyre ka arritur këtë. Po imagjinoni sa shumë do të sjell drejtësia e tyre, besimi i tyre. Nëse ati sillen kaq shumë bekim në mënyrë negative, thot sa më shumë do të jetë bekim thot. As mund të imagjinosh thot në anën pozitive. Sa shumë rezultate mund sjell thot nga ana pozitive. Apostulli Paul në fakt këtë lloj formule akoma më shumë e ka përdorur tashmë edhe tek Romakëve 15, por pyetja që shtrohet përsëri është kjo. Çfarë është këtu sa më shumë? Kjo është ardhja e mbretërisë së Krishtit. Çfarë do të ndodhë në fund kur Izraeli të besojë dhe të kthehet tek Perëndia? Bibla thotë që ata do të shohin atë që kanë shpuar, atë që kanë kryqëzuar do ta shohin, dhe ata do të pikëllohen zemrat e tyre dhe do të kthehen tek ai për të shpëtuar ata së kom.
Ky është premtimi i profetëve për Izraelin, për kombin e Izraelit. Perëndia do të mbajë gjitha premtimet që ka bërë kombi i Izraelit. Perëndia nuk do shton kurrë në asnjë nga premtimet e tij. Ne mësojmë nga shkrimi, pra edhe një çfarë është sa më shumë. Mbretëria që po vjen është koha e lavdisë së qiellit dhe tokës së ri për të rirë. Është pranvera e tokës, kur pranvera të vinë në kombin e Izraelit, do të vi pranvera në të gjithë botën. Kur Krishti të kthehet. Kjo është koha e mbretërimit të Krishtit mbi tokë. E dini çfarë do ndodh? Kombi i shpenguar i Izraelit, kombi që do të besojë tek Perëndia, te Jezu Krishti, do sjell njerëz tot nga çdo cep të botës, do të sjell te Krishti. Satani do të lidhet. Drejtësia do të mbretërojë, do të ketë një ligj dhe një mbret, do të ketë një paqe universale, do të ketë një gëzim universal, do të ketë një drejtësi që do të mbretërojë në mbar botën. Adhurim, mençuria do të jetë kudo dhe do të ketë prosperitet kudo. Mund ta shikoni këtë që e premtojnë profetët te mbretëria e Krishtit te Isaia 11. Pra çfarë është akoma më shumë? Nëse bota erdhi në shpëtim përmes mosbindjes së tyre, thotë çfarë do të ndodhë akoma më shumë kur ata të besojnë si komb? Bota do të marrë mbretërinë e Jezu Krishtit përmes kombit të Izraelit. Dini çfarë do të ndodhë akoma më shumë? Nëse ne shkojmë te dini çfarë do të ndodhë sipas bulesës së 7, Jezu Krishti do të kthehet te kombi i tij. Perëndia do të shpëtojë 144.000 izraelit, 12.000 për çdo fis të tyre, dhe të 144.000 judejnë dëshmitar të Krishtit do të shpërndahen në të gjithë botën, për të ungjillëzuar të gjithë botën, për të bekuar të gjithë botën. Ata do të ungjillëzojnë të gjithë botën. Pastaj shpëtohet i gjithë, ata do të kthehen tek Izraeli, do shpëtohet i gjithë Izraeli, kështu që izraelitët që ishin kombi i pabindur i Perëndisë do të bëhen misionarët e Perëndisë, misionarët e Jezu Krishtit në çdo cep të botës për të sjellë mbretërinë universale të Jezu Krishtit mbi botë. Zbulesa 7 thotë që para se të mbarojë puna e tyre, do të ketë një numër të madh njerëzish që do shpëtohen thotë nga çdo fis, nga çdo gjuhë, nga çdo kom, të gjithë duke lavdëruar çengjin që ata kanë therrur, që kanë pryzuar. Fruti i punës së tyre do të sjellë pra edhe një shpëtim për gjithë botën. Dhe në fund fare, i gjithë komi i Izraelit do shpëtohet, dhe pastaj do të vijë mbretërimi 1000 vjeçar i Jezu Krishtit. Izraelitët nuk u penguan që të rrezoheshin përfundimisht, por që përmes tyre të shpëtohen kombet dhe që si rrëdhim, ata të vinë në xhelozi dhe nga xhelozia e tyre përmes kombeve të shpëtohen vetë kombi i Izraelit. Akoma më shumë pra mbretëria e Krishtit. Edhe shikoni vargun 13, apostulli Paul në 13 deri në 15 referohet tani të shmisë së tij personale, sepse unë po ju flas tot ju hebrejve, duke qenë se jam apostull i hebrejve dhe unë nderoj shërbesën time. Në fund i shtihen në zell ata që janë mishim dhe shpëtoj disa prej tyre. Le të shikojmë pak shpejt këtë. Këtu apostulli Paul po tregon zemrën e tij. Ai po thotë, unë po ju flas juve, hebrejve, kombeve. Pjesa më e madhe thotë e besimtarëve në të gjithë botën janë çfarë? Janë hebrejë, apo jo? Dhe ai u thotë, unë jam apostull hebrejë. Kjo është thirrja ime. Ai nuk e mohon këtë. Madje e afirmon disa herë edhe në këtë letër, edhe në letra të tjera, edhe kudo. Te Romakëve 11:13 ai vazhdon. Unë e di thotë që jam apostull i hebrejve dhe shton. Unë mburrem me shërbesën time. Unë jam i privilegjuar thotë dhe nderuar që të jem apostull i juaj hebrejve. Dhe pastaj na ka folur për izraelitët në kapitullin 9:11 që apostulli Paul duket që e dini çfarë? Apostulli Paul i do kaq shumë bashkëkombësit e tij, sa shumë i do. Te kapitulli 9 vargu 1 deri në 5 ai ka thënë, unë do kisha dashur thotë që çfarë? Unë të digjesha në ferr thotë që populli im Izraeli, populli i Izraelit të shpëtohet. Dhe pastaj kapitulli 10 çfarë thotë? Dëshira e zemrës time thotë, lutja ime është për çfarë? Për shpëtimin e Izraelit. Edhe hebrejt thonë, okay, ky është hebrejt po thonë, po ky është apostulli hebrejve. Ai drejt tani ka folur vetëm me izraelitët. Ai do të digjet për izraelitët, ai thotë lutet, dëshira e tij është për izraelitët, thotë ai thotë, po ne hebrejta, nuk je ti apostulli ynë? Do të thonë si mund thosh këtë gjë? Ai thotë, jo. Ai është kritikisht i dhënë pas Izraelit, por ai fare mirë po thotë kështu. Po, a nuk duhet, pra ato thonë,
kombet, jo hebrej, a nuk do të jesh ti apostull ynë, a nuk do të na shërbesh? Ai thot, patjetër thot. Ky është plani i Perëndisë, kjo është thirrja e Perëndisë për mua. Unë e nderoj shërbesin tim, jam mburur nga shërbesa. Unë jam i privilegjuar, jam i nderuar që jam apostulli juaj. Por e dini çfarë thot? Unë po ju them ju hebrejve. Unë e di që jam apostulli juaj. Dhe unë mburem thot për apostullin tim. Unë e shikoj nuk e shikoj thot në fakt si të parëndësishëm. Unë jam i dërguar juaj, por e dini çfarë? Shikoni vargun 14. Të gjithë këtë thot përsa e bëj, që në fund fare të shtjen në zell ata që janë nga mishi im dhe të shpëtoj disa prej tyre. Ai po thot kështu. Ju e dini që jam i lumtur që jam apostulli juaj. Sepse për aq sa jam apostulli jo hebrejve, jam edhe apostulli i hebrejve. Duke ju shërbyer juve thot, i shërbej kombit tim thot, i fus ata në xhelozi. Shikoni planin e mrekullueshëm dhe të mençur që vjen përmes apostullit të Perëndisë. Ai ka në zemër njerëzit e tij, ai ka në bashkëkombësit e tij. Unë dua të shpëtoj thot pa tjetër thot disa prej tyre. Unë nuk e kam problem që të shpëtohen ata thot, ndërkohë që unë predikoj ungjillin juve, që të shtihen në xhelozi ata thot, nga predikimi që unë predikoj juve. Ai po thot, unë po ndjek planin e Perëndisë. Unë po shpall ungjillin juve. Por dëshira ime e flakt është që të shpëtohen disa hebrej. Që të vinë ata te Krishti. Të provokohen disa prej tyre, të shpëtohen disa prej tyre. Dhe ai përmbledh pastaj në vargun 15. Sepse në qoftë se refuzimi i tyre është pajtim për botën, çdo të jetë pranimi i tyre, përveç se jetë për të vdekurve. Dhe çfarë është jetë për të vdekurve? Refuzimi i tyre solli thot pajtim për botën, solli shpëtim për botën, solli këto rezultate që gjithë këto njerëz vinë te Krishti. Por aq më tepër thot çfarë do ndodh? Fjala këtu për jetë për të vdekur është rilindja e kombit Izraelit. Rimëkombja e kombit Izraelit. Rilindja dhe rimëkombja e botës. Pranvera e Izraelit do të jetë pranvera e gjithë kombeve, e gjithë botës. Izraeli do të ringjallet në vendin që Perëndia kishte caktuar për popullin e tij të zgjedhur. Perëndia i mban të gjitha premtimet e tij dhe ne mund të kemi besim plotësisht tek ai. Perëndia nuk shkel asnjë fjalë të tij, dhe çdo gjë që del nga goja ti ka thënë nga ai nga goja do ta mbaj plotësisht deri në fund. Dhe ne mund të kemi besim të plot deri në vdekje, deri në sekondën e fundit tek Perëndia. Perëndia është plotësisht, absolutisht i besueshëm. Vëllezër, mund të kemi besim tek ai. Ai është Perëndi i përjetshëm, është Perëndi i gjithdijshëm, i gjithpranishëm, Perëndi i mençur që askush mund t'i kalojë. Mençuria jonë është marrëzi para mençurisë së tij. Si mund mos kemi besim tek ai që ka dhënë birin e tij të dashur për mëkatet tona? Si mund mos kemi besim tek ai? Pra edhe një herë, u pengua Izraeli që të mos ngrihet në kur mos qoftë. Ato u penguan për një qëllim të madh, shpëtimin e kombeve. Por jo vetëm shpëtimin e kombeve, por thot edhe xhelozin që do të fusë në kombin e vetë Izraelit. Dhe duke futur ata në xhelozi, do të shpëtohet i gjithë Izraeli, dhe duke shpëtuar gjithë Izraeli, do të shpëtohet thotë gjithë bota, domethënë të gjithë njerëzit do të dëgjojnë ungjillin përmes tyre. Perëndia do ta kthejë Izraelin përsëri kanalin e shpëtimit, kanalin e bekimit, jo për shkak të izraelitëve, jo për ndonjë gjë të veçantë të Izraelit. Është krejtësisht për hirin e tij, por për hir të emrit të lavdisë së Perëndisë, sepse apostulli Paul në fund të kapitullit 11 çfarë thotë? Sepse prej tij, përmes tij dhe për të janë të gjitha gjërat, gjithçka ekziston për Perëndinë dhe për lavdinë e tij. S'ka të bëjë fare as me Izraelin, s'ka të bëjë as pak me ne, dhe as kënd tjetër. Ka të bëjë thjesht me nderin dhe lavdinë e tij. Perëndia është krejtësisht i besueshëm. Perëndia është krejtësisht i fjalës së tij. Perëndia nuk gënjen kurrë. Ne mund të kemi besim në çdo kohë, në çdo sekond tek ai. Perëndia ka çdo gjë në kontrollin e tij. Qëllimet, planet e tij janë sigurta. Qëllimet dhe planet tona janë pa sigurta, asgjë s'është sigurt. Do të besojmë tek Perëndia apo do të besojmë tek vetë? Do besojmë tek njerëzit apo do të besojmë tek Perëndia? E dini çfarë? Perëndia është i përkushtuar të rregullojë gjithçka që kemi prishur ne me mëkatin tonë, me mosbindjen tonë. Dhe ai do ta kthejë gjithçka që ai ka synuar dhe ka planifikuar për gjithë njerëzit dhe për gjithë kombet në qëllimin e tij fillestar për botën dhe për universin. Perëndia është krejtësisht, plotësisht, tërësisht, absolutisht i besueshëm. Ne mund të kemi besim tek ai
Mund të dorëzojmë plotësisht jetën atij, mund të shërbejmë atij, sepse ai do ta kthejë jetën tonë në bekim për neve dhe për lavdinë e tij.